ti. Apo apo më politin Leon, Liburnin, Flamurin. Normal. 1-0 e kena boni, ja? Tani e fetut ju lojen, tani keni thon, ju keni thon, 1-1 u bue. Malsorja ka thon. Nuk kam nevoj, Malsorja tha një një jena. 3-2. Kur e kena fitu në lojen e por, ju keni fitu dyten. Edhe ti ke thon një një. Jo, një jena. Ama nas kena thon të me e pse keni pranu që të? O kri, ju keni fitu, o kri. Tani kur ja kena nis, ju shtiter, keni thoi ju 2-2. O kri, jeni keni fitu, aba të porin kena luves për qef. Amo 3-2 jena. Oke. Porën për qef e kini fitu, oke. Pasar, s'vo efekta, shakran. Merën që ja pranjet dhe zhiva dhe sene. Ha? Na e nabënu me mundësit tëvëna. Po. Për në të tëvën që da ka rasku. Jam të gjëti, që kjo gërë. Që të mi thonë kurit tajnë. Hajde dhe njo. Dy njerës, finoli a shkja. Nëse e fitum qëto? Tani jeni kinga, tani i thamë ti. Dhe një url offline. Jo, në tani qëtë me flek. Ja, e gore. Ha? Bëba e gore, o bro. Dita, për ndel. Njerës. Shumë të bo mirë, se ba e rëta. Respekt, Lorne. Respekt. Lame, miri, kiri, kiri, kiri. Eja, kini që lujen. Po bë, një u janë qukë të pëspëngjera, u gjerëna. Po, që tash, ku shë prej, ku se ma të qakë. Erik. Hajde, ma këtë tash. Gëzua, Krush. Bro, me ka fëtu bërimi. Krushi. Nes. Krushi. Po, zemë e, me. Fëtu për bërimi, vajnë në përë. Respekt dhe për policit, gëzuar. Sko, Coca-Cola, ku shko? Kushtë të Coca-Cola? Kushtë të Coca-Cola, po tash në kujo ka të më pije. Gëllë, s'ka më Coca-Cola? Po, burë, të nga për Coca-Cola e ki pija. Di goj, bej, kum pi që të di, o? Dë shinë se ditje! Ej, bro, shumë, man. E sot që bëj koni paketim? Do më lejtë. O Rita, falemndiri. Boja për një pak, për një me nuk është. Dhe një këtë qërës pja kruri, të ja qëri një kompli, një shpitora së këtë. Unë është të kom qëf. E, bërëm një podove dhe për një. Bërëm, mas që ti në lujes, kina me bo në dë një një. Jo me pëtu mi mujtë a betë ta. La, e pëtura që t'loj kina me fitu. Qalejnë gjinjec, lullet t'i tëra një venat, okej? Dhe beja për morën me qëtë lojë. Tani i na... 22 lullet qura. Ajde nëse di, e i bojna. Me mërë të zëvëtit. Njës, të unë dhe të malsurë se cilët ka një lullet. Të unë dhe të malsurë se cilët ka një lullet. Të unë dhe të malsurë se cilët ka një lullet. Të unë dhe të malsurë se cilët ka një lullet. Ndra një venë nëse mëj me plëtsurë. Good to meet you. Hajde një respekt. I did my linda. Ima, bebe, brave. Kaj da të bëri. Kuku. Leta, Dilara. Hajde. Okej, okej. Nojde. Ja, lune, bërë ma shpet. Hajde. Lune, bërë ma shpacull njerë, bebe. Hajde. Pa e më të shpacull, brit. Lune. Bebe. Brit, bërë ma, brit. Letë se gota dhe futit, bete ti. Një, që të është kajtar dysh. Nëse do një lëve një gjithë. A bebe, të tash me qaj. Po bebe, shkru ma i përgjigje. Ej. Ardit. Dank shima më bërë falim dirit shumë. Leta, falim dirit. Po, që për që. Ardit, falim dirit, respekt. Ardit, falim dirit. Kusht du të bebe? Leo, bam! Bebe! Bebe! Bamba fjot! Bamba fjot! Bamba fjot! E, Leo,
Shumë shumë faleminderit. Luana, leo edhe në zemrën komente. Shumë shumë faleminderit. Po ka dalë emocioni pa. Respekt, Ardit, dankeshën. Faleminderit edhe shumë për ti. Kull punon e bëhet me atë. Vilda, Leta, Bledi. Edhe të ona Malsorës, Rita. Hey, faleminderit shumë krejt vetëm. Shumë shumë faleminderit. Ka dalë me biskuit, me biskuit pik natës. Se së bo nami? Së bo nami? Ka dal! Merë frymë thellë! Merë frymë thellë! Që e frymën? Që e frymën? Gutë se nga paska gjithë zhive në mëre. Ajde, ko qash bëbë në malcore? Mëre, gutë, gutë, gutë! Yes, e kam një sen urgent telefon edhe s'munim ju mund ka zu a me nejt telefon a me nejt telefon a me nejt telefon Esa për nul u e fengë të sen Erik Po dhët bebija bari kirike Ogon Ogon Këtë njerës Verë ju Ogon Verë ju Hajtë për njët besa Rita I am the king. I don't see I am the king. I am the king. I am the king. Hajde. Hajde krejt bash. Krejt bash. Zot, shoblutuj. Gutu, krejt bash. Hajde. Ja kam dalë zonën se sëm pidoraj. Hajde njerë, krejt bash. Ska lidi njerës. Shumë, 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 faleminderit e tënëve njës. Ej, njës. Krejt dhe... Leo, të dojnë gërës. Leo. Kus jam pinat? King. Kus jam pinat? Ardit. Po delë ma gjurë. Film dank, Vilda, Leta, Bledi. O, bebe, si e normal, pas shaloj. Ta dhe të krejt e gjukë. Ardit, ma gjurë. Baba, në? Smaks të bro. Fim, fim, bank. Oje, ma këtë lojnë a këtave. Bëbë, atë i ja. Oooo. Qa ka gjude? Qa ka gjude? Qa ka gjude? Në ndërët somë, shka ma me pëm vjetë të mund. Qa? E atë atë je. Qa mu bubin të amet. Qa da rrëq. Hajde go, e borim, hajde dolem. Ja, ja qënë të ndërët somë, dhe ik të amet bubin të apaj për shpëtar. Hajde, Njerës, faleminderit shumë, që ata që më kam përkro. Shumë faleminderit, respekt. Kinga jeni, respekt për juve. Albon, faleminderit shumë.